Drejtori i Agjencisë Kadastrale të Kosovës, Murat Meha, pohetohet nga Prokuroria Themelore në Prishtinë siç dyshohet për vepër penale, mos raportim ose raportim i rrem i pasurisë si zyrtari i shtetit. Këtë e konfirmojnë edhe në Prokurorinë e shtetit, pa dhënë shumë detaje. Prokuroria ka nxjerrë një aktvendim për fitimin e hetimeve ndaj kryetarit të Agjencisë Kadastrale të Kosovës, zotrit Meha, me dyshime se ka kryer veprën penale, mos raportim ose raportim i rrem i pasurisë, i të ardhmave, i dhuratave, i dobisë tjetër materiale ose i detyrimeve financiare nga neni 437 i Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Informata tjera nuk mund të japim pasi që veç çështja është në fillim të fazës së hetimeve. Por drejtori i Agjencisë Kadastrale të Kosovës, Murat Meha, tha përmes telefonit për televizionin ton se pasurinë ka krijuar si profesor në Universitetin e Prishtinës, atë të Tetovës, në Feronikel dhe në organizata të huaja dhe se nuk ka fshehur asgjë. Gjithë pasurinë time që e kemi krijuar me këtë mund dhe me këtë përkushtim, e kemi paraqitur në Agjencionin Antikorrupsion dhe unë mendoj që nuk ka gabime as fshehje aty. Kemi punuar me përkushtim dhe punën që e kemi bërë duke punuar 10-12 orë pa ndalë dhe punojmë edhe do të punojmë edhe në të ardhmen, është shumë e sinqert, shumë e pastër dhe shumë e drejtë. Të gjitha këto janë bërë në suazat të punës time, profesionaleve të familjes time dhe trashëgimisë nga familja ime, kështu që nuk e kam asnjë shqetësim për këtë çështje ose gjithçka është ashtu siç kërkohet. Dhe unë nuk do të merrem më shumë në media për këtë çështje sepse e ka edhe prokuroria, edhe hetësia, edhe gjykata të hulumtoj për secilin jo vetëm për mua. I pyetur se a është bërë raportimi me vonesë në Agjencinë kundër korrupsion, Meha thotë se gjithçka është bërë në kohë, madje pohon se nuk i duhet as avokat për mbrojtje. Gjithçka e kemi bërë me kohë dhe në kohë. Kështu që nuk ka vonesa sepse gjithmonë dihet se çdo vit pasuria paraqitet deri në 30 mars të vitit që jemi në vijim. Ta keni angazhuar avokat apo jo? Jo, unë nuk kam çka të angazhoj avokat, për çka të angazhoj avokat. Meha, i cili që një kohë të gjatë është cak i akuzave të liderit të AK-s Ramush Haradinaj, sipas formularëve të vetë deklarimit të pasurisë i ka bler 10 hektar tokë, vlera së cilës arrin rreth 400.000 euro, një shtëpi prej 400.000 eurosh. Meha po ashtu ka në pronësi një pallat 400.000 euro dhe pasuri të tjera. Në llogaritë e tij bankare ka më shumë se 320.000 euro. Mëtej, në formularët e Agjencisë kundër korrupsionit, Meha i ka deklaruar se brenda një viti nga Universiteti i Prishtinës merr 13.180 euro, ndërsa si kryeshefi i Agjencisë Kadastrale merr 5.770 euro.